Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Eurotalks. Në emisionin e sotëm do të analizojmë një këndvështrim të veçantë për sa i përket asaj që është në fokusin qendror të gjitha mediave globale, rajonale, kontinentale, por edhe lokale. Bëhet fjalë për agresionin rus në Ukrainë. Në emisionin e sotëm do të analizojmë se si po përjetohet ky agresion në Ballkanin Perëndimor, cilat janë reagimet e shteteve të kësaj hapësire ballkanike dhe çfarë raportesh gjeopolitike janë krijuar në këtë situatë të re. Për ta bërë këtë bisedë, un jam në shoqërinë e tre panelistëve, njohës perfekt të gjeopolitikës dhe të realitetit në Ballkanin Perëndimor. Me mua në studio është zoti Virgil Muçi, shkrimtar dhe publicist i njohur, i cili në karrierën e tij diplomatike ka qenë funksionar i lartë i ambasadës së Republikës së Shqipërisë në Beograd, por ka këshilluar për çështjet e politikës së jashtme dhe diplomacinë edhe kryeministrin Fatos Nano. Zoti Muçi, falenderoj sinqerisht që gjetët kohë për të ardhur. Falenderoj edhe juve. Ky agresion nuk mund të mos shënohej pa lëvizje të rëndësishme gjeopolitike në rajonin ton. Dihet që ndjekësi më besnik i Rusisë së Vladimir Putinit në Ballkan mbetet Serbia. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić është shprehur: Serbia udhëhiqet vetëm nga interesat e saj në shqyrtimin e sanksioneve ndaj çdo shteti, përfshirë dhe Rusinë. Nuk është në interesin ton të vendosim sanksione. E shkëputi veten nga Bashkimi Evropian, nga Bashkësia Evropiane, Bashkësia e Vlerave dhe mbajti një qëndrim disi të ngurtë. Ju si e keni parë këtë? Më duhet të them shkurtimisht me dy fjalë që është një déjà vu në kuptimin më shqip një film që është parë dhe herë të tjera. Pra, nuk ka asnjë ndryshim në qëndrimet e mbajtura nga presidenti Vučić dhe nga Serbia për sa i përket çështjes së Rusisë. Në kontekstin e ri të ajo që ju e quhetet me drejt agresion të Rusisë në kundrejt Ukrainës, Rusia, më falni, Serbia dhe presidenti Vučić me mbledhje të Këshillit të Sigurisë kombëtar u shpreh që ne respektojmë integritetin territorial të Ukrainës, por nuk vendosim sanksione ndaj Rusisë. Pra, nuk... Lëvizje e zgjuar dhe balancuese kjo sërish në pozicionin tradicional të presidentit Vučić mes Evropës dhe Rusisë? Siç thash, një déjà vu. Pra, është diçka që e kemi parë dhe herë të tjera. Dhe në rastin në 2014 me pushtimin e Krimes dhe sanksionet e vendosura nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, Serbia nuk vendosi dhe deklaroi publikisht që nuk do të vendoste. Madje duke u këndërvend dhe rekomandimeve të Brukselit për të rreshtuar politikën e jashtëm për të rreshtuar me atë të Unionit. Nga ky aspekt pra nuk kemi asnjë ndryshim. Por ka një dallim këtë herë dhe mendoj që duhet të theksuar. Serbia ishte pro-rezolutës së Asamblesë Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara që dënon agresionin e Rusisë ndaj një vendi sovran dhe të pavarur siç është Ukraina. Por nga ana tjetër kemi lëvizje të tjera, prapë të karakterit diplomatik të imta, por që kanë domethënien e tyre dhe kuptueshmërinë e tyre, siç që dalja e delegacionit serb nga Këshilli i Evropës në kohën që diskutoi rezoluta për pezullimin e Rusisë nga ky organizëm. Pra, nga ky aspekt kemi të njëjtin qëndrim me nuancat të vogla. Nuk mund të ndodhë të ndryshe, jam dëshiroj të bëj këtë nuancim dhe këtë theksim. Mendoj që ishte një lëvizje e zgjuar dhe e mirë pozitive nga ana e tyre. Në rast të kundërt, çfarë do t'i mbetej Serbisë? Të rreshtoj me Eritren, me Korenë e Veriut dhe me Sirin, që bojkotuan, që votuan kundër rezolutës? Pra jo. Pra, drejt. Në lidhje direkte, për herë të parë në emisionin në Eurotalks në Euronews Albania është ambasador Avni Spahiu, ish përfaqësuesi, pra ish ambasadori i Republikës së Kosovës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Republikën e Turqisë. Ambasador Spahiu, ju falenderoj sinqerisht që jeni me mua në këtë emision. Faleminderit, kam dhënë. Zoti Spahiu,
e analizoi zoti Muçi këtë deklarat dhe këtë qëndrim të presidentit Vučić. Por mua më ka tërhequr vëmendjen 2-3 element të tjerë të eshelonit më të lartë të politik bërjes në Serbi dhe më konkretisht të krye parlamentarit dhe të liderit të Partisë Socialiste Serbe, trashëgimtare Miloševićit, Ivica Dačić, i cili shprehet: ne duhet të mbajmë marrëdhënie të mira me Bashkimin Evropian, por nuk duhet i prishim raportet me Rusinë dhe Kinën, sepse askush s'do të na mbrojë më nëse jo ata. Po, unë pajtohem, por ashtu se nuk ishte një befasi kjo që ndodhi me qëndrimin e Serbisë, ishte një manovrim, do të thosha, duke u përpjekur që truaj si zakonisht dy parriket, duke mos pranuar sankcionit, duke mos ju bashkuar pjesës tjetër të Evropës dhe përëndimit për të vënë sankcion kundër Rusisë, por në anën tjetër duke munduar të përfitoj nga qëndrimi në Asamblejnë e Përgjithshme, duke votuar në kundër, kundër invazion agresion kushtimit rusë të Ukrajinës. Kjo është diçka që është pritur, që është parë edhe më parë, por fakti që ndronë që Serbia mbetet vendi i vetëm në Evropë, në Balkan pose po, por në Evropë bashkë me Bielorusinë, që nuk i është bashkuar sankcioneve të përëndimit dhe që nuk është pjesë të më thënë e përëndimit në gjykimin, në dënimin e agresionit rusë. Ambasador Spahiu, në këndvështrimin tuaj, ka kosto ky qëndrim, pra vazhdimi i politikës sërbe për të qëndruar në dy karike, apo për të qëndruar i balancuar mes perëndimit dhe Rusis, a do të ketë kosto në qëndrimin që do të mbaj ndaj ti, Brukseli dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pasi kam përshtypjen që ky është një moment epokal në një vit demarkacioni mes ndoshta edhe së mirës dhe së keqes? Pajtohem plotësisht, dhe nuk është vetëm refuzimi për të të bërë pjesë e sankcioneve, por është edhe qëndrimi që mban, të më thënë, si Zoti Dačić dhe të tjerët në qeverinë sërbe, por edhe opinioni publik, të më thënë, të gjitha mediat në vërtet që kontrolohen nga presidenti Vučić në Serbi, sepse atje mungon liria shtypit, dhe kjo është dëshmuar gjithmonë, të gjithë janë në mbështetje të agresionit rusë. Ma dje ka pasur edhe protestën, apo mësak demonstrime në mbështetje të... Absolutisht. Unë mendoj që kjo nuk do të tolerohet në të armë, natyrisht është duke vazhduar luftën, lufta prandej nuk pritë që në këtë moment të merën do një masë, por mendoj në planin a fagjat, Serbia nuk do të mund të qëndroj me në ty karike dhe duhet vendosë, nëse do tjetë me Putinin dhe me politikën e ti, apo do të kthehet vërtet në Evropë, do të pranoj vlerat të kjonë. Përëndimore. Që fëse më lejohet, dëshiroj të shtoj diçka në vazhden e kësaj që po thotë Zoti Spahiu, përsa i përket sankcionit, pra nuk kemi asë një ndryshim. Ka një element që në fakt duhet në shqetësoj. Serbia është vetmja që nuk ka kyçur portalin e Sputnikut në gjuhën sërbe, i cili aktualisht është një mjet i dezinformimit në masë. Dhe diversioni. Është një diversion i pastër, i cili ndikon drejt për drejt të kata Beogradas që dalin në rrugë me flamujt e Rusis dhe të... Pra vazhdo në përpunon opinionin publik. Jo vetëm aq, por infekton dhe një pjesë tjetër të shtypit sërb, për cilin unë ndaj të njëjtin mendim me Zotin Spahiu, nuk besoj se ka në iliri të madhe të shtypit, por infekton, të cilet e përdorin gazeta si politika, në qinët sa vjeqare gazet, e përdorin si instrument për të përcjell lajme. Fjala vjen, po sjell një shembull aktualisht që ka të bëjë me të shumë përfolurit këto dy ditë e fundit të biolaboratorve në Ukrainë që kinë se Shtetet Bashkuara i kanë përdorë për këto ose për atë arsye. Absolutisht. Politika dhe gazetat tjera e kanë marrë këtë gjë për ta përpunuar këtë, sigurisht duke ju referuar burimeve të tjera. Pra, shqetësim përbën më shumë Sputniku, se sa Sberbanku që shkrihet tek AIK Banka,
apo nisi që është me kapitalet përbashkëta të kësaj. Duke qenë se çështja e gazit dhe e naftës, siç e dim, është tepër problematike, është tepër delikate dhe ka ndarë dhe vende të tjera brenda Unionit. Në lidhje direkte nga komuna e Tuzit, është zoti Nikol Camaj, i cili është kryetar i partisë Lidhja Demokratike Shqiptare në Malin e Zi. Zoti Camaj, ju falenderoj që jeni në lidhje direkte. Falënderit ju, përshëndetje për ju, zoti Frank, për natyrisht për bashkëtetuesit tuaj, për Virgjilin në studio dhe për zotin Spahiu në Skype. Zoti Camaj, establishmenti politik në Malin e Zi e mbështeti Bashkimin Evropian, Shtetet e Bashkuara në qëndrimet e tyre ndaj agresionit rus në Ukrainë. Ndërkohë që ka patur edhe aty në Podgoricë dhe në qytetet e tjera demonstrata në mbështetje të agresionit rus në Ukrainë dhe të drejtuar madje nga ish-kryetari i parlamentit apo dhe nga forcat të tjera politike, të cilat ishin në majorancë dhe janë ende në majorancë deri në krijimin e qeverisë së re, pra një mal të zi i pastabilizuar politikisht. Shikoni, me lejoni paraprakisht të pajtohem me parafolqit lidhur me Serbinë, e cila në vazhdim, në vazhdimësi, pra, koketon me Evropën, por rreshtohet në anën e Rusisë, sikurse në të kaluarën. Në Malin e Zi, natyrisht se ka ndikim politika e Beogradit. Natyrisht se një pjesë e mirë e forcave politike ndjek ata që ka thotë Beogradi, përmes saj për ata që ka thotë Moskva. Ka pasur proteste, të cilat kanë mbështetur agresionin. Ajo që ka vlen të theket është se mediet pro-serbe, që edhe në Serbinë që dirigjohen, pra që kontrolohen nga qeveria, edhe ato këtu mundon një farë mënyrët dhe në formë një filmit të vjetër të kahmoqëm underground i Emir Kusturicës, të sjellë vetëm informacione gjysmake dhe t'ja ofrojnë popullit, sikur atje nuk po ndodh një agresion, kurse atje nuk ka invazion. Sikur atje në fakt kemi vetëm ndërhyrjen e forcave ruse për të mbrojtur vëllezërit rus të pambrojtur në Ukrainë, një bisedë e dëgjuar këtu se si serbët dikur shkoshin për të mbrojtur serbët e pambrojtur në Republikat e ish Jugosllavisë. Pra për të mbështetur një farë mënyrë këtë realitet. Dhe kjo ka provuar dhe ka shkaktuar pa që edhe në Malin e Zi, në kura politike të organizojnë protesta pro-Rusi. Është interesant se këto se gjithë kur klasin e njohin invazionin, pra zyrtarisht të deklaratat e tyre, e njohin integritetin teritorial të shteteve, si të Rusisë dhe të Ukrainës, por këtu është një loj, fajnë të dhe me fjallorin diplomatik, se e lën hapë që është e sovranitetit. Pra si kur sovrani nuk është ai që duhet të jetë dhe për sovranin duhet të vendosë dikush tjetër dhe ajo është Moskva. Po, zoti Camaj, ajo që undoja ta ndaja me ju dhe me të gjithë shikuesit është deklarata e fortë e presidentit Milo Djukanovic, i cili për të cilin nuk ka pasur asnjëherë dyshime se nga cili krah do të rreshtohet dhe ai nënvizon Vučić vazhdon dhe përdor formulën e Miloševićit për të krijuar iden se serbët në rajon janë në rrezik dhe i kërkohet atij t'i mbrojë në vendet fqinje, duke filluar me Malin e Zi. Dhe Djukanovic nënvizon, kjo është edhe teza e Vulin dhe Vučić e botës serbe, e cila nuk është gjë tjetër, thot presidenti, veç se projekti Serbisë së Madhe. Por dhe ai në këtë mënyrë kërkon të synoj të ndërhyjë në politikën e Malit të Zi. Por, pa Malin e Zi, bota sërbe është e vdekur, thot presidenti Djukanovic. Shikoni, unë mendoj se tentativat e Beogradit që të përzihet drejt për drejtit në Malin e Zi janë ulur të them këtu në minimum edhe për shkak se Mali i Zi është antare NATO dhe këtu nuk ka vështirë se mund të ketë falë lëvizjesh. Mirë, po arsytimi që të tonë Beogradi, duke ja bërë arsytimin që e aftën për agresionin në Ukrajinë për të mbrojtur popullin pa mbrojtur rusë, do të arsytoj jo edhe që ka bërë dikur Miloševiqin, po dhe lëvizjet në gjajshme në që së ndodhën, si do mos kur është fjale për Bosnin, pjesën e banorët në Sërbë, dhe
pjesë të Kosovës. Natyrisht se nuk hezitohet që të këto aspirata është tregohen në raport me Malin Bezir, agimi i presidentit Gjukanovic natyrisht e ishte në vend dhe qëndrimi zyrtar i tij dhe i pjesës së madhe të partive politike, natyrisht që të bëjnë shumicën shpejti, natyrisht është profetuar, natyrisht se përkrahin dhe përshëndesin sankcionet, ani pse për Maltëzi sankcionet ndaj Rusisë dhe në situatë që është krijuar në Rusi dhe Ukrainë me qëndrim të varur dhe nga turizmi shumë, natyrisht se do të na efektojnë do shta më tepër se shtetet tjera në rajon. Po. Para disa ditësh, në qofsim leva të bëj dhon një ndërhyrje të shkurtër, Vučić fliste për luftën hibride që bëhet ndaj Serbisë prej vendeve të rajonit. Sigurisht e kishte fjalë më shumë për mediat kroate, nuk lidhe pas dhe ato malazeze për këtë luftë hibride që ushtrohet. Pra ajo ndjenja e viktimizimit e njohur tashmë. Po ja bëra këtë pyetje zotit Camaj sepse është një paralele e mirëfill që shumë politikan në këtë studio por dhe në emisione të tjera në Euronews Albania kanë nënvizuar. Bota serbe dhe bota ruse janë dy teza të ngjashme dhe duke parë se çfarë po ndodh me botën ruse, frika në Ballkanin Perëndimor është nga bota serbe. Zoti Muçi, për të kaluar në një element, më kam tërhequr vëmendjen reagimet e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës pas qëndrimit që mbajti presidenti Vučić dhe administrata serbe. Raportuesi i Parlamentit Evropian për Serbinë, Vladimir Bilčić, shprehet: "Zgjedhja e Serbisë për të mos u bashkuar sanksioneve të Bashkimit Evropian është përcaktues për marrëdhëniet shumë më të gjëra që ajo do të ketë me Bashkimin Evropian." Ndërsa Karl Bilti nënvizoi: "Me qëndrimin e saj, Serbia de facto vetë skualifikohet nga antarësimi në Bashkimin Evropian. S'mund të ketë vend për antarë të rinj që nuk ndajnë vlera dhe interesa thelbësore të përbashkëta." Shumë radikal, zoti Bill, por nuk është në politikë aktive, ndoshta. Është në pension, më vjen keq se do doja që t'i bënte këto deklarata kur ishte ministri jashtëm i Suedisë dhe jo tash që është në pension. Për sa i përket Bilčić, e përshëndes, nuk e njihja këtë deklaratë të tij, njoh përpjekjet që ka bërë bashkë me Tanja Fajonin për sa i përket negociatave dhe rolin ndërmjetësuesit me opozitën për zgjedhjet e tërë prillit për të marrë pjesë në zgjedhje opozita. Por nuk mendoj se deri më sot kanë patur zën vënd këj presion nga Bruxelles, si që duhet, ndaj Serbisë, përsa i përket mos rështimit. A e shihni me një trysni në rritje të Bruxelles, ndaj Beogradit, për ta afruar në anën e saj? Mendoj që tani për tani jo. Bruxelles do të presit shofi me shumë vëmëndje, shumë kujdes rezultatin e zgjedhjeve të datës 3 prill, cilat në një farë mënyrë janë të paracaktuar, por prapë, outputi tyre shumë i rëndësishëm për Bruxellin. Unë do të kujtoja në këtë rast si kundër përgjigje ndaj deklaratës së zotit Bilčić, është deklarata e Dačićit, ju e përmendët dhe më parë. Dačići, duke folur për punën e sanksione dhe mos rreshtimin historik, kronik tashmë të Serbisë me politikën e jashtme të Bashkimit Evropian, thoshte, pse duhet të rreshtohemi? Ne do të bëhemi antar të Bashkimit Evropian kur? Për 10, 20, apo 30 vjet? Mbas 30 vjetësh, kur të jemi antar të Bashkimit Evropian, ne do të marrim në konsiderat dhe rreshtimin me politikën e jashtme të BE-s. Dhe këto janë deklarata jo thjesht për konsum mediatik, por janë deklarata që ata i kanë bërë në takime me dy palçe ose me pjesëtarë të tjerë të Bruxelles. Janë edhe bindje të kalcifikuara të tyre. Në rastin e zotrisë në fjalë janë absolutisht. Absolutisht po. Ambasador Spahiu, me ju doja të diskutoja një element të rëndësishëm, qëndrimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj këtij qëndrimi të presidentit Vučić. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Beograd është shprehur: "Mirpresim qëndrimin e Serbisë për mbështetjen e integritetit territorial të Ukrainës, që u dhunua nga një sulmi pa ligjshëm dhe i pa provokuar." Vëzhguesit nënvizuan që kjo fjali, që u dhunua nga një sulmi pa ligjshëm dhe i pa provokuar, ishte shumë më i fort nga ana e ambasadës amerikane se sa vetë deklarata e administratës Beogradit. Ndërkohë që mësoj që ditën e premte është konfirmuar zoti Chris Hill si ambasador i ri i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Serbi. Ju prisni një qasje ndryshe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për ta afruar me Europën apo dhe me vlerat perëndimore?
Unë mendoj që këte ka provuar përëndimi, ka për një kohë relativisht të gjatë, duke përdorur karotën vazhdimisht dhe asnjëherë ndonjë ndëshkim ndaj politike sërbe, që është tani identike me atë ruse. Do të thosha që deklarata e ambasadorit amerikan është një variant e qëndrimit amerikan, nuk do të thosha që është diçka me pajtuese me Serbinë, natyrisht gjërat siç janë votimi në favor të rezolutës së asamblesë përgjithshme nuk mund të mos përshëndetet. Esak. Por qëndron fakti se Serbia shtua, domethënë, në anën e Rusisë duke mos pranuar sanksionet, që bashkohet sanksionet, po përsëris edhe një herë. Por ka një kohë të gjatë që Serbia ka shërbyer si dorë zgjatur e politikës ruse në rajon dhe përpjekjeve të saj për destabilizim. Kemi parë rast në Bosnjë, por edhe në Maltezi, edhe në Kosovën e Veriut, vetëm para disa muaj më herët. Pikrisht, shtu që ajo me gjitha të qëndron në linjat të një ora, dhe nuk besoj që tani do të tolerohet me tuti që ajo të loz këtë rol të dyfisht në rajon dhe të shërbej intereseve të Rusisë. Ambasador Spahiu, doja edhe një opinion tuajnë për një deklarat të jetë eksplicite të Chris Hillit kur ishte për para Senatit, për para Komisionit të Jashtëm të Senatit. A i është shprehur, është shumë shqetsuse të shohim Serbin që për blerje ushtarake i drejtohet Rusisë, apo i drejtohet Kinës për blerje në infrastrukturë. Ne duhet i tregojmë Serbisë se ofrojmë model më të mirë, alternativa më të mira për ta. Pikrisht, kjo është në vazhdim asaj që thash më parë, të më thënë, Serbia është rreshtuar, duke qëndruar edhe pran Kinës në aspektin ekonomik dhe investus, dhe më thënë, Kina përshëndrohet në një investus të rëndësishëm për Serbinë. Por, unë mendoj që tani ka ardhur koha dhe si që edhe po dëshmohet se Shtetet Bashkuara të Amerikës do të shikojnë dhe po shikojnë rajonin me një fokusim të ri, duke sjell, ju përmendet ambasadorin Hill, por edhe të tjerët në emisari tyre, shumë të tjerë janë nga figurat me përvojë të diplomacisë amerikane, që të shumë se Amerika do të ketë një qasje më të fokusuar në Balkan dhe në këtë aspekt do të shohë realisht edhe në Serbisë në rejtë. Po, Zoti Camaj, ndërkohë që administrata amerikane ka këtë qëndrim që e shpjegoj ambasadori, mua më të roqit vëmëndjen deklarata e Filip Kosnet, i cili ka qenë ambasador i Shteteve të Bashkuara në Kosovë dhe vetëm pak javë më herët e ka lënë detyrën, a i në një mënyrë krejt befasuse, as pak diplomatike, sepse nuk është më diplomat, tani në nënvizon. Si çduket, Vučić i Serbisë zgjodhi Putinin dhe jo Perëndimin. Ky nuk është leadership, Vučić është frikacak moral. Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara mbajnë një parasysh këtë qëndrim. Si e shihni ju? Po, shikoni, në çdo takim dhe aktivitet që kemi me bashkinë ndërkombëtare, kemi tentuar të themi se ndaj Serbisë duhet të keni një qëndrim tjetër, se deri më tani kryesisht kanë pasur qëndrim për kthjellës, duke ja shikuar për mes gishtave edhe hapat që i ka marrë, e unë mendoj se ka hapësirë që edhe këtë herë do t'ja falin, për shkak se Evropës dhe Amerikës u intereson që të bëjnë diçka që t'jenë ma atraktiv për Serbinë, që mos t'ja lënë bloku ruso-kinez. Në vend të sankcioneve, apo në vend të masave kundrejt tyre, unë besoj se dhe tutje do të vazhdojnë t'i ofrojnë dhe të bëjnë mos që Serbinë të ngrehin nga Perëndi. Edhe pse nuk është e lehtë, sidomos me këtë leadership, sidomos me qëndrimet që ka Zoti Vučić dhe qeveria e tij, sidomos me lidhjet e ngushta që i ka me Rusinë dhe me lidhjet tregtare të mëdha që na Prishtina me Kinën. Dhe në këto momente mendoj se kjo loja
ose praktike e kaluar Evropës në Serbinë, është kohë e fundit që të ndryshoj, pra nëse ajo nuk në mes të Evropës dhe lindjes zgjell ma par lindjen, se Evropën atëherë është... Ka qenë edhe një deklaratë e presidentit Vučić, zoti Camaj, ku ai nënvizonte 85% e sërbëve janë pro-Rusisë. Është me së vërtet, pra opinioni i përgjithshëm, do të thotë vetë qendrimi i popullatës sërbe, slave, dhe më thënë, ka një ndjenjë, një tjesti me të lidhur me Rusinë se me botën përëndimore. Por, duket si mission impossible për t'i treguar rrugën drejt përëndimit një vëndit të tilë, që duket më shumë si aneksi Rusisë në Balkanë. Unë mendoj se është një aneksi Rusisë për momentin, dhe në këtë kohë kur kemi pothuaj për shtitjen e 48-të, që është ndarje në botën, do mos e pjetë përëndimore në dy pole, në atë të asaj që ishte ish sovjetike, komuniste, të quim, dhe kësaj që ka qenë demokratike, gjithë kohën Serbia dhe prifisht, po anon, dhe kishte vend. Pra, qështja është se Evropa, në dhe të kështë ta përkëve, ta të binë, të ofroj kushte më të mira që t'jenë më atraktiv dhe Serbia të bëjnë një vizje nga përëndimi, apo të marë sankcione dhe të mes sankcioneve, ta detyroj të shkoj të përëndimi, ose të mbetet ati ku pa vendin e izoluar nga bota përëndimore. Falenderit, zoti ambasador. Duke u përgatitur për këtë emision, më të roqi vëmendjen disa shifra që doja t'i ndaja me ju dhe panelistët. Serbia ka bler 6 avion MiG-29 nga Rusia, vitin e fundit, 30 tanke T-72, 30 automjetet të blinduara dhe sistemin e mbrojtjes ajrore Pantsir S1. Në janar bleu raketa antitank Kornet, ka bler 4 MiG-29 edhe nga Bielorusia. Për shkak të numrit të madh të blerjeve, Moska ka hapur zyrë mbrojtje në Beograd. Tjetra, vitin e kaluar, ushtria sërbe ka kryer 2 stërvitje të rëndësishme ushtarake me forcat e armatosura të Rusisë, Joint Response, përgjigja e përbashkët 2021 në maj, dhe mburoja slave në tetor të 2021-shit. Kjo ndodh në një kohë që në Shqipëri zhvillohet Defender 21, Defender 23 do jetë vitin tjetër, vetëm këto ditë erdhi shtabi i forcave pararoj të trupave operacionale amerikane. Serbia është pjestare e Partnership for Peace me NATO-n. Për hirë të vërtetës dhe për të qenë sakt, duhet themi që përveç stërvitjeve të rregullta të përvishme që bëhen me trupat ruse, ata kanë patur dhe me vende anëtare të NATO-s. Dhe vazhdojnë të zhvillojnë këto gjëra. Do të shtoja në statistikën tuaj dhe 8 avion të dhuruar, MiG-29 të dhuruar nga Bielorusia, të cilët janë montuar më pas në Serbi e të tjera. Dihet, furnizuesit kryesor të armëve nuk është Perëndimi, por Serbinë është Rusia, Bielorusia dhe Kina. Ndërkohë që ka dhe një element tjetër, i cili këto kohët e fundit ka rëndë disi në surdin, është qëndra humanitare për fatkesit natyrore në Nish. Në Nish. Kjo është një qëndër shumë interesante, për të cilën Rusia ushtroj një presion shumë të madhë diplomatik dhe politik që të merte statusin e imunitetit diplomatik. Gjë që nuk e dha Vučići. Dhe të gjitha këto ndodhin në një kohë kur Dačići ishte ministri i jashtëm dhe ishte interesuar për këtë qëndër. Pra, nga ky aspekt, bashkëpunimi është, do më thënë, ato shifra janë mëse elokuente për të shpjeguar se nga se ushqet makina ushtarake e Republikës Serbisë. Mendoni që do vazhdoj këtë trend? Mendoj që po. Ka një koherencë në këtë vazhdimësi. Por, më kujtohet një vëzhgim shumë jollësishëm një analisti sërb para disa vitesh, që kritikonte neutralitetin e Serbisë të shpalur. Dhe më thënë, ne jemi neutral, si që dhe gjë që përshëndetet edhe nga disa vëndet të NATO-s, dhe Stoltenbergu erë në funde përmëndi, ndërkohë që furnizime me armatime vjen nga një vënd që nuk është as pak neutral. Është shumë i rështuar dhe është hostile, është armisor, kundrejt NATO-s dhe vëndeve të Perëndimit. Po. Mendoj, statistikat janë elokuente, si që janë elokuente dhe qëndrimet e tyre. Falenderoj. Të nderuar shikues të Euronews Albania, shkëputemi për një hapësirë fare të shkurtër publicitare për të rikthyer në pjesën e dytë të emisionit Eurotalks. Mos u largoni.
Të nderuar shikues të Euronews Albania, rikthehemi në transmetim të drejt për drejt. Ambasador Spahiu, doja ta vazhdoja pikërisht aty ku e la zoti Muçi. Kjo bazë e nishit dhe ky afrimitet ushtarak, në optikën tuaj, pas gjithë këtyre zhvillimeve realisht dramatike, si që diskutuam edhe më herët, ju mendoni se do të vazhdoj apo do rritet presioni trysnia perëndimore në atë që ka tham pak më herët që Beogradi të mbaj një qëndrim dhe qëndrimin e duhur që të mos jetë oazi izoluar në Balkan? Ka kohë që Serbia është ndruar, do më thënë një burim e krimit, krizave dhe të pasiguris në rajonin e Balkanit përëndimor, pikrisht për arsye të armatosjes rënd dhe të mbështetjes që ka nga Rusia. Por nga ana tjetër, duhet ditur, po ashtu se Rusia e ka shndruar, kjo Serbia e ka shndruar vetën një një peng të Rusis. Dhe tani vështirë që do të paramendohet që të dalë nga kjo situatë, duke ja kthyrë shpinën Rusis, sepse kjo do të kishte një kosto shumë të madhe për Vučićin, dhe nga ana tjetër nuk do të mund të kthehej në Europë, do të mund të integrohej pa probleme në Europë nëse vazhdon këtë politikë ndaj Europës, duke qëndruar edhe në shtetet e Rusisë. Prandaj është në një gjendje mjaft të pavolitshme dhe unë mendoj që së shpejti do të detyrohet të bëjë zgjedhjen se nga do të shkojë me gjithatë, sepse kjo lufta në Ukrainë dëshmoj që ata që nuk janë të qartë në mbështetjen e perëndimit në atë pjesë të botës vlerave europiane dhe të integrimeve euroatlantike nuk do të ketë vend në Europën e Bashkuar. Anthony Blinken dhe Borrell, perëndimi është i sigurt që Ballkani Perëndimor i përket Bashkimit Evropian. Ndërkohë që Serbia vazhdon me një qasje të tillë, por të mos harojmë që në 14 dhjetor, Brukseli i hapi 4 grup kapituj të ri Serbisë. Mbas do të shtoja mbas një vit e gjysmë që i kishte bllokuar këtë gjë, pra ishte klasa e numër 4 që e hapi. Dhe për fat keq, unë duhet ta përmend këtu se kam një opinion që dëshiroj të ndaj dhe me ju, ndërkohë që Shqipëria dhe Maqedonia për 3 vjetësh presin të hapin një kapitull, kapitullin e parë, i cili teknikisht dhe politikisht nuk do thotë absolutisht asgjë. Por për vendet tona do të ishte një hap i madh përpara për në drejt proceseve integruese. Për sa i përket deklaratës Josep Borrellit dhe të Anthony Blinkenit, këto janë qëndrimet përsëritura në vazhdimësi. Qëndrimet përsëritura, qëndrimet të mirë përsëritura dhe shumë të rëndësishme, sidomos në momente si këto. A do të mbështeten ato me masa konkrete, sepse vazhdojmë të themi që Serbia po qëndron në dy karige, dhe në një situatë të tillë kaq decizive, ajo vazhdon të ruaj të njëjtin qëndrim? Në turin që aktualisht është duke bërë ministri i jashtëm i Gjermanisë, Annalena Baerbock, është në Beograd, po. Beograd, Sarajevo, Prishtinë dhe Moldavi në fund, ajo përsëriti një njëjtin qëndrim. Madje përdori edhe një figurë tepër emocionuese, Ballkani është zemra e Evropës. Por është një zemër që nuk rreh më në Evropën e Bashkuar. Sak. Dhe ne duhet ta themi këtë gjë. Se zemra rreh dhe ti ky trup duhet ta ndjej këtë zemër. Ndërkohë ajo erdhi dhe me një lajm tjetër që Gjermania, Ministria e Jashtme e Gjermanisë ka caktuar një emisar të posaçëm për dialogun dhe për Ballkanin. Manuel Saracin, një 40 vjeçar me një përvojë në studimin e historisë dhe me një institut që njeh çështjet e Ballkanit. Aktualisht kemi 4 të dërguar të posaçëm. Të dërguar të posaçëm për Ballkanin. Më shumë se kaq vetëm Rusia nuk ka. Ndërkohë që ne presim diçka tjetër. Sakt. Realisht, konkretisht dhe praktikisht ne presim një mesazh tjetër, jo më fjalë. Sakt. Ë? Retorika në këtë pikë nuk shërben më për asgjë. E çmoj shumë përkushtimin dhe angazhimin,
Por, në qovë se këj nuk do të shëqërohet me hapa konkret, atëherë do të mbetemi në pikën e nisjes. Mendoj që këj është momenti që bashkimi Europian të tregoj vërtet se çfarë mendon, djen dhe ka ndërmend të bëj me Ballkanin Perëndimor. Zotit Camaj, paka shumë të njëjtën pyetje, por duke qenë se shohim një bashkim evropian shumë më të tonizuar pas ndërhyrjes ushtarake ruse në Ukrainë, shumë më të kompaktësuar, shohim një NATO shumë më dinamike, shohim deklarata edhe nga Borrell dhe Lajçak, së fundi shumë dinamike, ju me eksperiencën tuaj arrini të besoni që më në fund Serbia do të filloj të çedoj nga linja proruse? Sepse ndjesë ju ndërpres, ekziston edhe një tezë që në rast të afrimit, në rast të afrimit, ka raste edhe ekzekutimesh të liderve politik sërb, si që ishte ai Zoran Gjinjic. Duhet kemi parasysh të Serbia është para zgjedhjeve. Dhe retorika para zgjedhore, qëndrimet që i ka Zoti Vučić, lidhen pra me ata se e cekëm diku me parë se një pjesë e male e votuesve sërbe, popullit sërbe pra është prorus dhe duhet të luhet edhe në këtë letër. Prandaj, të gjitha këto që ndodhen këto ditë, nuk duhen t'i marëm si një qëndrimi prerje asaj që ka mund të vijë pas zgjedhjeve. Mirë po, e kaluara me qeveritë e Serbisë, cilat do kanë qenë deri më sot, dëshmojnë se kanë koketuar dhe do të koketojnë me Perëndimin. Këtu është çështja se a duhet qëndrimi të marrë hapa konkret apo të pranoj koketimet e Serbisë. Unë mendoj se Evropa ka aleat pamisht të dëshmuar këtu kurse edhe Shqipëria dhe Kosova dhe Malizi dhe këtyre du të japin në këtë situatë hapsirë më tepër. Edhe për vetë faktin se kemi një homogenizim në Evropë, kemi një homogenizim të shteteve të NATO-s, dhe në qoftë se në gjithë këtë keqe mund të ndjerim ndonjë të mirë, ndoshta është kjo që ka ndodhur me botën perëndimore. Dhe nga kjo duhet të përfitojmë dhe Evropa duhet të mbështetet në aleatet e dëshmuar. Jo në aleatet që një e thonë diçka tjetër votojnë e këtë diçka tjetër bëjnë në teren dhe me zgjedhësit e vetë. Kështu që unë mendoj se më tepër Evropa duhet të jetë më aktive në këtë drejtim se çfarë do të bëjnë me shtetet të cilat i ka aleatë dhe miqtë të dëshmuar dhe me ato që faktikisht kur është në këtë moment Serbia nuk e dim se ku qëndron. Faktikisht përvoja na tregon se e dim se ku është, por a e duam si të tillë ta fusim dhe ti ndihmojmë ta nxjerrim nga situata dhe ta kthejmë ka Perëndimi dhe të kemi një kal trojan në këtë pjesën e bllokut për evropian apo definitivisht ta tregojmë vendin dhe të kemi një faktikisht një linjë të ndarjes me te. Këtu prish pak plane dhe ajo ideja dhe projekti i Ballkanit të hapur, të cilin gjithë një kam mbajtur si të pa pranueshëm për ne shqiptarët dhe sidomos pas kësaj edhe ministri. Sigurisht, tani kam përshtypjen do rivlerësohet. Po, ambasador Spahiu, javët e fundit, por ditët e fundit, është shtuar shumë dhe është amplifikuar një tezë, një teori, një qasje, që Kosova mund të antarsohet në NATO. Ka qenë edhe dy reagime sërbe doja të jepja, e para nga presidenti Vučić, duket se gjithmonë më tepër po shtohet presioni ndaj vendeve anëtare të NATO-s që nuk e njohin Kosovën, ta njohin dhe ta antarsojnë atë në NATO. Ndërkohë që reagimi i skifterit të politikës sërbe Aleksandar Vulin ta bësh Kosovën të hyjë me forcë në NATO, jo vetëm që do ishte shkelje procedurave të antarësimit në aleancë dhe rezolutës 1244 të Kombeve të Bashkuara, por do të ishte edhe kërcënimi hapur për Serbinë. Unë mendoj që pikërisht është Serbia ajo që po kërcënohet. Domethënë ngjashëm me Rusinë kundër Ukrainës. I njëjti argument është përdorur edhe atje që Ukraina nuk duhet të jetë pjesë e NATO-s. Ndërkohë që sërbet përsëritësin të njëjtën gjë duke ja mohuar Kosovës atë që ajo natyrshëm kërkon ta bëjë. Por duhet pasur parasysh edhe ca gjëra të tjera. Është e natyrshme që të jemi sa më afër, që bëjmë përpjekje që të jemi sa më afër me NATO-n, por duhet ditur pashtu se ka disa procedura që me gjithë atë duhet ndjekur për të bërë antare e NATO-s. Ka mundësi që të krijojmë një partneritet me të afërt, ka mundësi që
NATO-ja të mbështesë forcën e sigurisë së Kosovës, edhe me pajisje, por edhe me ekspertizë, dhe ka disa mënyrë që Kosova të jetë sa më afër kësaj organizate. Ndonëse nuk presh që kjo të ndodhë së shpeti. Kosova mund të shfrytëzoj këtë situatë për të antarësuar në disa organizmat të tjerë, si që është Këshilli i Evropës, që është shumë letë e arritshme në këtë fazë, dhe që të bëj përpjekje të bashkohet edhe disa organizmat të tjerë, si që është Interpoli, ku ka bërë përpjekje të kaluarën, dhe tani mund të përsëris kërkesën, por mbi gjitha duhet bërë përpjekje që të kemi më në fund njohjen nga 5 vendet antare të BE-s, të cilat... A e shihni të mundur këtë detaj, zoti ambasador, njohjen e 5 vendeve antare të bashkimit Europian në këtë situatë të re të krijuar? Unë mendoj që tani është me gjithatë një situatë më voliqme për ne, se fundi ka pasur disa lëvizje të rëndësishme nga në shtetit grek, që kanë pritur, domethënë, ministrin tonë tjashme dhe kanë shprehur gatishmërinë për të forcuar marrëdhëniet me Kosovën, ndonëse jo nuk kanë dhënë premtime akoma se do të bëjnë edhe njohjen formale, por i mbetet diplomacisë sonë që të vazhdojë të bëjë përpjekjen në këtë drejtim. Edhe disa vende të tjera, po ashtu siç është Slovakia, kanë dhënë shenja më inkurajuese tani se në të kaluarën, por ekziston mundësia që ne punojmë me partnerët tanë, miqët tanë, si i quajmë ne këtu në Kosovë, që edhe ata të përdorin ndikimin e vetë të këto vende, absolutisht, që më në fund televizin. Më rëndësi është që paktën një ose dy për këtyre vende të njohin Kosovën, që të prishet ai bloku i cili ka qenë vazhdimisht një penges edhe në raportet e Kosovës me bashkimin e Europian përgjithësi, por edhe në relacionet të tjera. Po, zoti Muçi, e njëjta do të paraprij, jam plotësisht në një mendje me zotin Spahiu, andarësimi në këto organizma si Këshilli i Evropës, UNESCO-ja, Interpoli, për cilin Serbia në mënyrë absurde, pa jo fort logjikshme i është kundërvën, do të ishte shumë i rëndësishëm. Por ka një element tjetër, mendoj unë që është i rëndësishëm po aq, siç është liberalizimi i vizave të qytetarëve të shtetasëve të Kosovës. Në momentin që ata do lëvizin lirshëm në hapësirën evropiane të Bashkimit Evropian, kjo do të jetë një lloj njohje, le të themi, de facto e këtij shteti dhe e banorëve të këtij shteti. Ndonëse me pashaportat, me makinat, ata udhtojnë lirshëm nëpër të gjitha këto vende dhe ky është një ngërç që janë vetë këto vende që duhet të çngërçohen. Eksakt. Por kjo hapje nga Brukseli do të çonte shumë përpara këtë proces të rëndësishëm. Zoti Camaj, cila është optika juaj? Po, liberalizimi i vizave duhet t'i hapi pashë. Evropa duhet në një farë mënyrë t'ja kthejë si borx Kosovës për lojalitetin dhe qëndrimin pro-evropian gjatë gjithë kësaj kohe. Natyrisht, antarësimin e organizma dhe puna ma intenzive, ma ofanzive e diplomacisë të Kosovës dhe diplomacisë shqiptare në përgjithësi drejt njohjeve të reja. Pajtohem se qoftë edhe një njohje re nga ky blok do të thente një farë mënyre bllokimin që është bërë kohëve të fundit Kosovës në njohje, e sidomos nga disa shtetet e Evropës për të cilat ne kemi interesin e parë. Zoti Camaj, ju jetoni në Malin e Zi, jeni politikan aktiv atje, ndaj doja t'ju bëja një pyetje. Së shpejti ndoshta, në tre vende të Ballkanit do të ketë kryeministra shqiptar. Ai juaj, pra Drita Nabazovic, mund të drejtoj qeverinë e re të Malit e Zi. Kam përshtypjen që Perëndimi tashmë e ka bindje që shqiptarët kudo që janë, edhe në Republikën e Maqedonisë së Veriut, ku janë faktor teje të rëndësishëm, janë faktor stabilizues, janë faktor pro-perëndimor dhe janë faktor konstruktiv. Çka dhe ardhja e Drita Nabazovic në krye të qeverisë do ta çimentonte këtë opinion edhe të jo vetëm të administratave amerikane dhe perëndimore, por edhe të opinionit publik dhe kjo mund të ushtrojë një lloj trysnie ndaj Spanjës
Spanjës, ndaj Greqisë, Çipros, Slovakisë, që nuk e njohin Kosovën? Së pari, duhet të them se emrimi i Zotit Abazëve ishtë për mandatar dhe shpresoj më nga 2-3 ditëve, më nga një jave të jetë kryeministri Malit të Zi, në rëndje, ndjeshëm imazhin e Malit të Zi si një shtetë që ka arritur në atë nivel që të ketë për kryeministër edhe një shqiptar. Në anën tjetër, dëshmonë së shqiptarët edhe këtu ku janë pakit, me zi 4, diçka mbi 4%, janë dëshmuar aq konstruktiv, kanë ndihmuar të gjitha protestat dhe rrjedhet demokratike në Malezi, ta dëshmojnë se shqiptarët janë të atij nivel, se shqiptarët në vetë mbajnë me këtë gjenin i popullit që kultivon demokracinë, kultivon bashkëtesën, pa ndonjë agresivitet ndaj askujt, madje edhe nacionalizmi ynë, nëse në disa momente dhe jenë në pak, nuk rrezikon askën, sidomos për ne si pakisë, këtu është vetëm sa për të mbrojtur ato që ka në dalojnë prej të tjerve, por gjithësësi duke qenë pjesë konkrete dhe të jetë konstruktive e shteteve ku jetojmë. Kjo duhet të vlerësohet, pra, si që dhe të përara, jo të vlerësohet vetëm shteti që për të jetë ndërohet imazhi në këtë drejtim, por duhet të jetë një vlerësim për shqiptarët dhe për gjithësi se sa të gatshëm janë që krejt rajonit të japin maksimalen e mundshme për ta integruar dhe për të shmuar se ku e ka vendin kjo pjesë e bakë. Zoti Muçi, hymë në 10 minutin e fundit të kësaj bisede, pasi me një panel të til, koha fluturon, nuk ecën. Bëhet fjalë për negociatat mes Kosovës dhe Serbisë. Sigurisht, për shkak të zgjedhjeve në Serbi, ato janë në një moment pauze. Por, vizita e fundit e Zotit Escobar, vizit dhe e Zotit Lajçak, dha mesazhe shumë të qarta, kryesisht për klasën politike në Prishtinë, që respektohet maksimalisht integriteti territorial, sovraniteti shtetëror dhe rendi kushtetues i Republikës së Kosovës. Pra në një farmase, ajo vizit duket sikur i davariti ato problematikat asociacioni, do jetë me kompetenca ekzekutive apo jo, edhe Lajçak dhe Escobar ishin të qartë, gjithçka brenda sistemit që funksionon Republika e Kosovës. Si e shihni edhe këtë element, duke qenë se është esencial për qetësimin e raporteve shqiptaro-sërbe? Këndvështrimi im është që negociatet janë domosdoshme, të pazavancueshme, por që duhet të ecin në një krah, në një kah edhe me proceset integruese. Nuk mund të ketë negociata në vetvete kur Serbia vazhdon procesin integrues në Bashkimin Evropian dhe Kosova është në vend numero. Kjo nuk është normale në gjykimin, edhe fair nuk është. Në optikën time, për të mos thënë që është dhe diçka jo fort e ndershme. Për sa i përket deklaratës Zotit Escobar, ai është një garanci, ai është nuk është gjë tjetër vetëm se një ripërsëritje e qëndrimeve të qarta, të prera dhe të sakta të administratës amerikane, të gjitha administratave amerikane për sa i përket kësaj çështje delikate. Kam konstatuar me kënaqësi që janë përpjekur të respektojnë dhe institucionet e Kosovës në rastin konkret mendimet e shprehura nga gjykata kushtetuese. Në fund fundit kjo është shprehje vullnetit të Kosovës dhe të institucionet të saj për të vendosur për të çështje. Por, si që thash fillimisht, negociatat duhet të vazhdojnë. Nuk mund të ndërpriten më. Negociatat qojnë për para një proces të domosdoshëm njohje dhe në mënyrë të thërthort ose drejt për drejt pranimi. Vetëm se kemi qasje radikale, Zoti Muçi, ju keni jetuar gjatë në Beograd dhe një fare mirë sentimentin dhe ndjenjën e tyre. Unë kam punuar gjatë në Beograd, ju kam jetuar gjatë në Beograd. Punuar dhe jetuar në njëtën kohë. Pra, ju e njifni dhe këtë refleks të klasës politike sërbe që nuk e pranon pavarësinë e Kosovës. Ndërkohë që ushtrohej presion ndaj Kosovës për vite me radhë, sidomos vitet e fundit për dialogun, është Serbia që e ka Kosovë dhe Metohi në kushtetutën e saj. Në preambullin e kushtetutës e kanë të gjë që është diskutueshme, por nuk mendoj se askush prej tyre realisht e merë seriosisht të gjë. Unë nuk besoj që të ketë një sërb, qoftë një politikan sërb, me përjashtim të një pakice që nuk jeton në këtë planet, për jeton në një planet tjetër, fantazios. Që nuk e një realitetin. Që nuk e një realitetin. Dhe realiteti është shumë domethënës.
sot në Kosovë ka një brez që nuk ka lidhje fare me as me Jugosllavinë e Titos, as me Jugosllavinë e Miloševićit dhe të kujdo tjetër. Sakt. Dhe ky është një realitet që ti nuk mund ta zhbësh, nuk mund ta mohosh dhe nuk mund t'i mbivendosesh. Ai është një fakt i kryer dhe ka marrë fund. Thjesht ajo që duhet të bëj klasa politike, Bashkimi Evropian, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe të tjerët, është gjetja e formulës për dalë nga ky impas. Kaq. Po, zoti ambasador Spahiu, Gabriel Escobar deklaroi në Prishtinë, asociacioni nuk cënon sovranitetin, ka shumë modele, por pa pushtet ekzekutiv. Ndërsa Lajça nënvizoi, nëse duam të japim fund strukturave paralele serbe në Kosovë dhe të kemi rregulla të qarta në veri, këto mund të bëhen vetëm brenda sistemit kushtetues dhe juridik të Kosovës. Ndërkohë që presidenti Vučić është tejet i qartë, kur shprehet, ne nuk do ta njohim kur pavarësin e Kosovës, kërkojmë të bashkëbisedojmë me shqiptarët, por ata kanë vetëm një refren në gojë, pavarësin. Po kjo është problemi, domethënë, dhe kjo është shumë indikative sa i përket qëndrimit sërb. Të mos harrojmë se fillimi i bisedime apo i dialogut midis Serbisë dhe Kosovës është paraparë që të jetë një dialog për normalizim të marrëdhënieve, dhe kjo është në vazhdimisht në fillim. Por Serbia në një farë mënyrë ka arritur që të hapë një binar të tjetër që t'i portretojë të gjitha këtë dialog dhe këto takime rreth normalizimit si bisedime apo negociata për statusin e Kosovës. Dhe në duke pasur këtë parasysh, ajo ka punuar edhe kundër Kosovës në aspektin diplomatik, kundër njojeve të reja, duke shpjeguar se gjoja tani po bisedohet për statusin e Kosovës dhe jo për njohje të saj. Qëndrimi amerikan, por edhe i europianëve, ka qenë i qartë që çfarë do marrveshje duhet të përmbyllet me njohje reciproke, që do të thotë Serbia ta njohë shtetin e ri të Kosovës dhe të tregoj gatishmëri për të bashkëpunuar në aspekte që rregullojnë marrëdhëniet midis dy vendeve. Problemi është që gjatë tërë kësaj kohe, po ashtu siç është indikativ edhe nga presidenti serb, Serbia i ka portretuar këto si bisedime me shqiptarët, jo me Kosovën, ndërkohë që Kosova ka insistuar që këto janë bisedime mes dy shteteve të pavarura drejt normalizimit të raporteve. Dhe do më thënë në këtë aspekt do të duhet parë edhe vazhdimin e bisedimeve dhe shpresoj që nga ana e Serbisë me gjitha te do të ketë një ndryshim në këtë çësje, sepse për ndryshe kjo nuk qon askund dhe pikërisht, këtu doja edhe një pyetje, zoti ambasador. Ndërkohë që presidenti Biden dërgon letra çdo vit zotit Vučić kur i kërkon njohje reciproke, ndërkohë që emisarët shkojnë e vinë, Shtetet e Bashkuara, më fal, Gjermania emëroi një emisar të vetin siç e nënvizoi dhe zoti Muçi, Britania e Madhe ka emëruar Sir Stuart Peach si të dërguarin e saj në Ballkan. Të gjithë kërkojnë zgjidhje dhe kjo zgjidhje kam përshtypjen lën në dëshirën apo në vullnetin e Kosovës dhe Serbisë kur nuk ka për të ardhur. Pikërisht kjo është, domethënë duhet të bërë presion të Serbia dhe të dihet se çfarë në të vërtetë dëshiron ajo. Çfarë ajo kërkon në asociacion, po çfarë ofron ajo? A është e gatshme që për si domethënë si kundër përgjigje apo si një hap pozitiv ndaj formimit të asociacionit, a është në gjendje që ajo ta njo Kosovën formalisht. Dhe prej këtu pasaj të dihet gjërat më të qarta se çfarë do të ndodhë në fakt. I jepet asociacionit, të implementohet asociacionit me pushtet ekzekutiv
është diçka që nuk sjell kurfar garancie. Përkundrazi, është bosnjëzimi i Kosovës, e ka quajtur zoti Kurti me shumë politikanëve të tjerë. Unë mendoj ndaj atë mendim që kjo çon vetëm andej. Po, jo, unë thjesht dëshiroj të shtoj edhe diçka se për shkak të profesionit dhe të si vëzguesi si gazetar, nuk duhet mbetemi peng dhe të kacavarim mbas retorikës së politikanëve, të cilët flasin në kushte të caktuara. Në prag të zgjedhjeve ose në kontekste të ndryshme, cilat ju vinë përmbar ose për të erës artyre. Por dëshiroj të sjell në kujtesën tonë gjithve një moment të një marrëveshje që pak kush e përmend sot, ajo që quhet marrëveshja e shtëpisë bardhë në kohën e presidentit Trump. Mos harroj momentin kur presidenti i Shtetit Bashkuar ishte ulur në mes dhe në dy krahët ishte presidenti i Republikës Shqipërisë, Serbisë dhe kryeministri i Republikës Kosovës, Abdullah Hoti. Unë nuk di deri më sot në praktikën ndërkombëtare që një president i një vendi ulet me kryetarin e bashkisë dhe të nënshkruajë një marrëveshje ndërkombëtare në shpinën e bardhë. Ajo është më së signifikative, më së elokuente dhe jep shumë për të kuptuar. Për këtë retorikës që përdori Vučići kur u kthye në Beograd për ta justifikuar atë gjë. Saktë. Po. Zoti Camaj? Po, shikoni, mjafton të dim se një gjë flitet në Washington apo në Bruxelles kudo tjetër dhe një gjë tjetër zbatohet në realitet në raportet mes të Kosovës dhe të Serbisë. Dihet se zoti Vučić çdo marrëveshje që ka bërë në media serbe e ka arsyetuar në mënyrë që mund të bisedohet për gjithçka, por nuk ka njohjen jo. Pra nuk ka njohjen e Kosovës. Dhe çka do që të arrijet në Kosovë, duhet të paraqitet si arritur e serbëve. Dhe çka duhet ata të japin për ato arritje nëse bëhen, ajo është diçka tjetër dhe unë mendoj, duhet të ketë dashmëri edhe vetë shqiptar, politika kosovare duhet të jetë fleksibile në këtë drejtim që të bëjë lëshime në çopse janë kusht që për to të fitojnë ata çka është qëllimi. Qëllimi i fundit. Lëshime pa cënuar asnjë nga këto tre elementet kyçe, sovranitetin, integritetin dhe rendin kushtetus. Mendoj se rregullimi mbrendshëm, brenda kushtetutës së Kosovës, me kompromise të atilla që rezultojnë me një fitore të madhe për Kosovën, duhet ta kemi parasysh dhe duhet ta mirë kuptojmë atë që nesër ndoshta do të jetë situatë që të nënshkruaj diçka që në moment duhet të jetë e dhimbshme. Nëse duhem të fitojmë diçka, ndoshta duhet edhe të jepet diçka. Ani pse na ata që e kemi fituar me gjak, Kosova ka fituar me gjak, e ka paguar tepër shtet i ri. Mirë po, për të arritur ata çka është ardhmja e Kosovës, ndoshta kërkon do një sakrificë të vogël. Derisa të mbeten brenda kushtetutës së Kosovës, rendi shoqëror të stabilizuar në Kosovë, mendoj se duhet të kemi kompromis. Ajo çka është, besoj se disa herë u parafrazuar gjatë bisedës së sot me këtu, është se qëndrimi i Serbisë ndryshon. Sidomos në prag të zgjedhjeve është krejt evidente dhe e kuptueshme. Mirë po, qëndrimi i saj në atë çka thot në takime dhe çka bën në praktik është diçka që flet për një qëndrim jo mjaft serioz, nëse flasim pra për raportet ndërshtetërore, për raportet ndërmjet kombeve dhe jo për bisedat të kujdota. Dhe paraqet pra, mendoj se në realitet përbine paraqet në një frym jo mjaft, në një nivel jo mjaft serioz. Zoti Cama, ju falenderoj sinqerisht për kohën dhe mendimet që ndatë me ne. Falenderit ju. Zoti ambasador Avni Spahiu, kënaqësi që ishit në Eurotox dhe faleminderit për opinionet e vëra që ndat me shikuesit e Euronews Albania. Faleminderit Franco. Ditashu zoti Muti, shumë faleminderit. Kënaqësi hera e parë edhe për ju në Eurotox, pra mi bindu që do të kemi të tjera bashkëpunime. Faleminderit dhe juve për ftesën dhe për shoqërinë e këndshme të zotit Camaj dhe të kolegut dhe mikut Spahiu. Faleminderit dhe juve. Ju falenderoj. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Eurotox për ditën e sotme. Deri në takimin ton të radhës, nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen me cilën na ndoqët dhe miru takofshim.